Pes kryetarët e partive të grupimit të qëndrës së djathtë u takuan në presidencë për rreth një orë me kreun e shtetit Ilir Meta. Ishte kërkuar prej tyre ky takim dhe në fokus të diskutimeve ishte kriza politike që ka mbërthyer vendin. Ilir Meta ashtu si në daljet publike edhe në njoftimin e shpërndar për mediat nga zyra shtypit, mësohet se ka përcjell me shqetësim në fjalën e tij krizën kushtetuese, institucionale dhe të përfaqësimit ku ka hyrë vendi. Kreu i shtetit theksoi se më herët kishte paralajmëruar domosdoshmërinë e vendosjes urgjente të dialogut për shmangjen e përshkallëzimit të konfliktit. Meta nënvizoi se ka bërë çdo përpjekje për të nxitur zbatimin e reformës në drejtësi brenda afateve dhe parimeve kushtetuese që do të garantonin kontrollin e balancës e sistemit në një shtet funksional të së drejtës. Nëse kjo do të kishte ndodhur, kriza aktuale politike nuk do të kishte marrë këto përmasa. Me shqetësim Ilir Meta ka folur edhe për mos regjistrimin e të gjitha partive opozitare të legjislaturës së fundit parlamentare, që rrezikon jo vetëm standardet e zgjedhjeve, por edhe pluralizmin politik. Nuk është asnjëherë vonë për të reflektuar dhe për të gjetur zgjidhje që do të rivendosni normalitetin kushtetues, institucional dhe demokratik. Nxis dialogun dhe zërat e arsyeshëm për dekurajimin e përshkallëzimit më tejshëm të krizës. Do të vazhdoj kontributin tim me të gjitha format dhe mundësit për të kërkuar reflektimin e të gjithve, me qëllim garantimin jo vetëm të bashkëtesës demokratike, por edhe ecurinë e suksesshme dhe të besueshme të reformave të lidhura me integrimin europian, mësohet e shprehur presidenti Meta. Në dalje nga selia presidencës, në emër të grupimit të qendrës së djathtë foli Fatmir Mediu i Republikanëve, i cili tha se ndan të njëjtin shqetësim me kreun e shtetit lidhur me situatën politike në vend. Sipas Mediut, të gjithë duhet të angazhohen që vendi të mos shkojë në konflikt. Presidenti i Republikës ka bërë të gjithë atë çka mundet ai në autoritetin e tij që reforma ndrejtësit jetë në përputhje me garantimin e pavarësisë gjyqësorit dhe interesave për pasur një pushtet gjyqësor që ti shërbej qytetarëve shqiptar, për të mos arritur në këtë ditë që të mos kemi gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë apo manipulim të institucioneve tjera. Dhe presidenti i Republikës po ashtu ka ndërmarr iniciativa edhe me majorancën, edhe me opozitën dhe do të vazhdojë në këtë rrugë, në mënyrë që zgjedhjet jenë sa më përfshirëse, të jenë zgjedhje pluraliste dhe jo të devijojnë nga akset kushtetuese siç kemi shqetësimin edhe ne. Nuk besoj që do të thonë sot ne erdhëm për i thënë presidentin mbledh një tryez e presidenti mbledh një tryez. Ka nevojë për diskutim me të gjitha partët rreth kësaj çështje. Aleatët e Bashës pritet i kërkojnë presidentit thirrjen e tryezës politike që do të ulë majorancën dhe opozitën në një tryez për të kapërcyer krizën që rrezikon jo vetëm zgjedhjet, por edhe zhvillimin e mëtejshëm të vendit, përfshirë këtu edhe integrimin europian.